감리들은 같은 둘이 에데 아시멘 파라김나스죠 저 아시멘 필라르는 제 차르 감브라티아 스콘 메스멘 바스코라 같은 둘이 쿠에르다 그 둘이 생긴 드루심 토탈 이스 컴플레트 드루싱 아트레이션 트카이샴 수아르 무 프로파라 니 스타프 테브리 퀄리피쿠아르 저 지몬 카플 저 마테마티카 저 노 클라스 트 파르 에데 카파사스테 참 다두아르 슘 가트 티에르트 Sidomos gjatë kohëve që kishim ushtrime dhe në atëherë i thonim mini teste, kur mësuesi jep të pyetjet me gojë dhe ne ndërkohë i shkruanim. Ndërkohë që gjithë tjerët thjesht po i merrnin ushtrimet, kërkesën, unë ndërkohë i kisha zgjidhur. Pra isha gjithmonë një hap më përpara nga të tjerët. Gjithashtu me kalimin e viteve, kur erdha në shkollën Ibrahim Kodra, kishte një ndryshim total, sepse mësuesi i matematikës ishte tepër i përgatitur, edhe këtë e përcolli shumë mirë dhe tek unë. E tani arrita rezultate mjaft mira në matematikë, edhe besoj se ndjen mirë në këtë fushë. Profesor Dr. Murad Dervishi, një mësuesi mrekullueshëm, ka dhënë shumë muaj, ka dhënë shumë kësaj shkolle dhe besoj matematikës në tërësi. Atëherë ka marrë pjesë në olimpiadat kombëtare, sigurisht që fillon që nga rangu i shkollës, faza e dytë që është në shkallë rrethi dhe në faza e fundit që është faza kombëtare. Ka marrë pjesë në olimpiadën e matematikës, ku arrita si në shkallë rrethi ashtu edhe në shkallë kombëtare çmimin e parë. Ka marrë pjesë në olimpiadën e fizikës, po ashtu çmimin e parë në fazë kombëtare me pikë të plota. Gjithashtu në olimpiadën e kimisë, duke marrë çmim të tretë dhe së fundmi olimpiadën e biologjisë me një çmim të parë. Unë shpresoj shumë që fillimisht, do të thënë, hapat duhet të hidhen ngadalë ngadalë. Fillimisht të siguroj studimet jashtë shtetit, sepse nëse mbetem këtu, thjesht do jap atë që di. Pra, t'jep shumë pak shanse për të arritur më shumë. Nëse jam jashtë, do marr më shumë njohuri, më shumë përgatitje për të ardhmen, dhe sigurisht pse jo të kthehem këtu dhe të jap kontributin tim në zhvillimin e vendit. Që në krijimin e vet, shkolla ka ndjekur një filozofi që është ka të përcaktuar ndihmën dhe mundësitë që ju jepen nxënësve të elitës, nxënësve të mirë, shumë të mirë. Kjo ka nisur që me politikën ekonomike, po themi, në që se quajmë këshu, që në ndihmë të këtyre nxënësve. Do në shkolla jep 20% bursa për nxënësit, do më që kanë mesatare 10 dhe që kanë kontribute paraprake në garat, do më në komptare. Kjo ka ndihmuar që në shkollën tonë të grumbullohen nga nxënësit më të mirë ndorës, që kur vinë. Kjo na jep pasaj mundësinë që me një punë të kualifikuar, të programuar shumë mirë, gjithë vjetore, ne të kemi rezultate domthon shumë të mira dhe në të gjithë domthon olimpiadat, domthon qoftë lokale, qoftë fazën e dytë olimpiadës në rreth ashtu edhe në ato kombëtare. Nëse jemi pak më domthon teknicien, po themi te statistikat, ne jemi ndofta shkolla më mirë në Republikë në raport me numrin e nxënësve gjithmonë, se domthon ne gjimnazi numri i nxënësve në gjimnaz tek ne është afërsisht 90 nxënës si vitin e tretë. Vitin e tretë ne kemi çmim të parë në dy çmime të para matematik, çmime të para në nacionale, flasim. Dy çmime të para matematik nga tre gjysë, domethënë. Një çmim të parë fizik nga dy gjysë në Shqipëri. Dhe tre çmime në biologji, që për hir vërtetës biologji ka shumë çmime të para, nuk jam gjenë tash i ta them, po ka ne tre kemi ne. Kemi tre të para, tre të dyta, tre të treta, tre të treta në biologji. Për pa futur këtu çmimet pse në Olimpiadën e Historisë Letërsisë. Të informatikës e ku dion. Ne kemi nxënësin më të mirë në Republikë. Domthon faktet, notat, vlerësimet, arritjet thonë që ai është nxënësi më i mirë në Republikë. Do nuk ka vitet e fundit, të paktën 10 vitet e fundit, nuk ka asnjë nxënës që në tre materie të ndryshme të ketë 3 çmime para në Republikë. Ky ideali, domethënë, i ka merituar ato çmime. Është, domthon, është nga nxënësit që nëse flasim me aq përvojë sa un kam, domethënë, vin shumë rrallë në shkollë, domethënë, vin shumë rrallë në qytet, në shkollë.